Ati dy muaj pas këtë negociu, qka t'ka shty me thonë një po përfundimtare për produksionin? Buri. Po, ka thonë shka ki nevoj me konë më aktive, se si e konë, se normal jetoj në Amerikë edhe është problem me u punë qdo ditë veç për nëj klip, ose për nëj koncert, ose për nëj diçka, po shka gjithë që shka une muaj qikën edhe më bindje, dhe thash okej, po shkoj. Ok, çka ki shpresu me nxjerr simsim prej vetës, prej një rrugëtimi të tillë edhe në aspektin pastaj material? Çka ki shpresu me nxjerr, çka kanë qenë dy targetet tua kur e ke thonë edhe punë përfundimtare? Kom shpresu me inspiru njerëzit, me qenë vetvetja, që shumë thonë gjithmonë, që jo çdo gjë është perfekte dhe kjo është okej, nuk duhet patjetër me synu perfekcionin, se nuk arrihet. Me konë sa më aktiv, me u kujdes për vetën, për shëndetin tënë, si pike parë, se për shumë dhunu ushtrimet nuk i bëj veç me majtë trupin, po i bëj për me qenë e shëndechme. Nuk kom qenë asë njëherë smut atje në shpe, edhe pëse shpesh në kanë kap gripat, po një teshtitje nuk është grip për mu. Edhe me inspiru njështet me thonë ato që ndjenë, pa filtra, që shë dhe e kom bo. Edhe kur kom qenë nga bim, të pak të ne kom thonë, tani nëse kom mëndu, ndryshe ma vonë, është diçka tjetër, po nëse qatë momente kom një nisan edhe e kom thonë. Ke kërku falje edhe sa është e vështirë për ty me kërku falje? Nuk është e vështirë nëse e di sigur që kom qenë nga bim. Nëse e di që s'jom nga bim, kom e stalu i synin, dhe me thonë të flasë edhe thonë nuk jom nga bim edhe nuk e një me të kërku falje. Në falë nëse të kom lëndu me këtë deklaratë, nuk kërkoj falje për atë që ta kom thonë. Sa kotë merë, Linda, me analizu një situatë edhe analizonë, pasaj shumë një situatë për me... Me ju këthy, me vlerësua, ke qenë nga bim apo ju? Ister analizoj gjonat. Munona mos me menu shumë, nëse jo me bindun për një gjo, po gjithësëse i analizoj prapë se nuk kom qatë me bra një ashtë ditë me fjallë që i them. Do njëre ku mbo, po edhe më kanë bra shumë, kështu që give and take, apo këtë, merë dhe jep. Merë dhe jep. Mirë, izolime, që shke reflektu? I fështirë. Pjesa me fështirë ka qenë kur s'kum pas mundësi me kontaktu për shumë u kërkon të familjes. Është dashtë veç me u bazu, kur më kanë thonë dhomë të rëfimeve, që mirë janë gjithë qka janë regullë edhe nuk i neboj me u bumara. Sidomos kur shifësha andra për shumë të këqia, edhe kur je nanë, po besoj që gjitha nanat e din këtë pjesë, që me bu me po një andrë me fëmin tonë, me njerë bua shumë marat. Shpesh kom shku të qajt edhe ma rëfimeve, kom po andra dhe ata keshen me mua, jepe normalja prej andrave, po bazosh, në vërtet, asë gjion këto, mirë është qika, dhe në ikë shkop, bashko, aktivizohu me njëherë, se ki pun Big Brother, fokusohet e loja, edhe më kanë një mu shumë në këtë pjesë emocionale, po normalja kom pas shumë pështirë këtë pjesë. Pa e konsideron të disë avantaj të qenit prind me hy në Big Brother? I kam pyta dhe të tjerët, nëse e konsideron të disë avantaj, sepse ata të cilët nuk ka